Ju jeni murg i manastirit të Zvërnecit. Sa vjeç jeni? 48. Nga jeni me origjinë? Nga Korça. Murg do të thotë ke mohuar familjen edhe ndjek rrugën e Zotit. Të Jezu Krishtit edhe të Shën Marisa. Do të thënë, bëhet martesa me Zotin. Edhe i përkushtojmë vetëm Zotit. Rrim gjithmonë brenda në manastir. Sa murg janë në manastir? Vetëm unë jam. Edhe prifti që vjen për të bërë shërbesat. Si quhet prifti i manastirit? Quhet Jan Terziu. Ka kisht tjetër? Ka në Kavaj. Edhe manastirin e Zvërnecit. Mund të vi edhe një ditë po, një ditë jo. Mund të vi edhe një herë në javë, mund të vi edhe dy herë në javë. Po zakonisht vjen shumë shpesh. Na ke telefonuar dhe ke kërkuar ndihmën e emisionit Fix Fare. Pse e drejtuar emisionin Fix Fare? Çfarë problemi keni ju? Çfarë problemi ka manastiri i Zvërnecit? Problemet e mua më kërcënon një roje. Edhe këtu e ka vënë prifti. Si quhet roja? Roja quhet Luan Kaso. Është në kemp, punon në të zezë, se manastirin e ruan policia private, që duhet jenë me lishenca dhe me uniformë. Është i vetëmi person dhe më dhenë që nuk ka uniformë. E kam dhenë duke vjedhur në kishë, ja kam dhenë priftit, besoj se do më ndimonte, prifti e ka pranuar po që e di që vjedh, po nuk beri gje. Për kundra zi ma kthevi kundra meje. Qëfar vjedh këj person? Vjedh leket në për ikonat. Leket të cilët besimtarët? Lenë në mbi ikonat. Dhe që e ke kapur, qëfar prova shkeni që e keni kapur këtë person duke vjetë lekë? Duke shitur qirinjë me lekë në dorë që është ndaluar. Të më të në mbyllë monastirin gjysë more, tre qerekore për para. Endojnë besimtar që i thotë ka martu që nga larkë, ju merë lekë të qirinjëve, që është ndaluar. Keni bërë një kartë monedë, e keni vendosën me një ikonë, i keni bërë një shënim dhe keni dokumentuar pikërisht këtë vjedhje. Kam vënë emrin tim edhe emrin e një personi tjetër që e kam si dëshmimtar. Në darkë e mbylli monastirin, kishën, edhe lekët i vendosëm dritarja. Në mëngjes kur e mori shërbimin këy, duke ndezur kandilet unë, thash, po shkoj ta shikoj a janë lekët, lekët mungoni. U ankova në prifti, i ka hapur arkat prifti në orë 11 natës, dhe duke i thënë rojes që ju thuaj dhe atyre dy rojeve të tjera, që erës tjetër unë do e fut në burkë, kushdo që vjetë lekët e kishës. Kjo ishte dëmëtë një i cigjaje, ishte sa për të kaluar kohë. Kjo kartë monedë të cilit ju e keni bërë me shenjë, nuk ndodhej në arkën e kishës? Jo, nuk u gjendë. Këto veprime i bën her pasere, ky roje? Sa herë që shikon lekë mbi ikonat, i merë. Si e kryen shërbimin kjo roja? 24 orësh. Dhe me qëndron 24 orë? 24 orë, 2 dit i ka pushim, pasaj vjen prapë, do më thë njërë në 3 ditë, marrin në shërbimin. Po, këtu në monastir është vetë me lishenca, vetë një roja. Që duhet të qëndroj? Duhet të qëndroj, e, dhe, thonë 8 orarës, po, në basë 8 orarës, në qofë se i pjesin, përgjigjen, do më thë njërë rrimë për qef, për peshkim. Jashtë ligjit njërë që nuk ka lishencë roja. Edhe me besimtarët të ziret, më shanë në përbesimtarët, tashi po do e eqim nga monastiri, do e zhdukim, kur nuk janë besimtarët pasaj, fillon, do më thënë, do të në ropt, do të në të 14-at, a ju bashkë me priftin. Të priftjeve, janë që të dy. Më bëm video, do më thënë, brenda për në monastirë, do dalë nga dhoma, do shkojnë në kuzhinë, më bënë video. Edhe ja dërgonë prifti. Tani, ka lidhje, të tojmë, të bëjmë të rrëti, nuk bëjmë të rrëti, të bëjmë. Nuk i bëjmë, se kështë të shku kështë, ka më rrëti, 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 unë përfajsoj duani, në i përfajson dhe përfajson dhe po nuk më gjunjëzojnë dot. Kur ka filluar kjo luftë? Në çfar kohë dhe pse ka filluar e gjitha kjo? E 5 muaj. Pse e gjitha kjo? Sepse i kam zënë duke vjedhur.